NATO po zhvillon një stërvitje ushtarake të udhëhequr nga Gjermania në Lituani me pjesëmarrjen e trupave nga Franca, Lituania dhe Holanda. Kjo stërvitje, siç bën të ditur NATO, synon të forcojë parandalimin dhe qëndrimin mbrojtës të NATO-s. Qëllimi është përmirësimi i komandës dhe kontrollit, gatishmërisë dhe aftësisë reagimit të shpejtë. Kjo stërvitje është pjesë e stërvitjes në shkallë të gjerë të NATO-s, Steadfast Defender 2024, stërvitja më e madhe e NATO-s në dekadë, duke përfshirë 90.000 trupa nga 32 aleatët e NATO-s. Ai demonstron aftësinë e NATO-s për të mbrojtur çdo centimetër të territorit të saj dhe angazhimin aleatëve të NATO-s për të mbrojtur njëri tjetrin nga çdo kërcënim. Stërvitja dhe ushtrimet e tjera janë mbrojtëse dhe nuk synojnë ndonjë vend specifik, por shërbejnë si një demonstrim i gatishmërisë kundër agresionit të mundshëm ushtarak dhe mjeteve të blinduara. Ndërkohë, pajisje të shumta holandeze, gjermane, lituaneze po stërviten në fush, si dhe helikopter sulmues gjerman në Tiger marrin pjesë në stërvitjen e përbashkët. Për herë të parë që kur u bë antar i plot i NATO-s, Suedia ka pritur trupat e NATO-s për stërvitjen vjetore detare, që synon forcimin dhe parandalimin e mbrojtjes kolektive në det. Stërvitja e fokusuar kryesisht në det zhvillohet çdo vit në rajonin e Baltikut. Kjo pjesë e stërvitjes u zhvillua në tokë në arkipelagun suedez të Gotland. Në përgjithësi, më shumë se 20 aleatë të NATO-s, duke përfshirë 50 anije dhe 10 avion, morën pjesë në këtë stërvitje. Ky vit ishte veçanërisht i dukshëm, pasi shënoi pjesëmarrjen e parë të Suedisë si një antare plot e NATO-s. Stërvitja u lejon aleatëve të praktikojnë parandalimin dhe mbrojtjen kolektive në det. Rajoni i detit Baltik është thelbësor për të mbrojtur për shkak të rrugëve të tij tregtare dhe energjetike. Stërvitja drejtohet nga forcat detare të Shteteve të Bashkuara, Europë, Afrikë dhe flota e 6 të Shteteve të Bashkuara. Komanda dhe kontrolli kryen nga forcat goditëse dhe mbështetëse detare të NATO-s.